Miliona euro të hedhura për transformimin e zonave rurale në kuadër të programit 100 fshatrat nuk i kanë ndihmuar ato të dalin nga arresa. Pjesa më e madhe vuajnë për ujë të pishëm dhe drita, shumë larg ambicjes për të kthyer në destinacione. Investimet janë sobëzuar, pa prodhuar asnjë model real zhvillimi, ndërsa tenderat janë keq përdorur dhe në shumë raste kanë dëmtuar plotësisht trashëgiminë e zonës. Me gjithë progresin e dobët, qeveria ka vendosur ta shtyjë deri në vitin 2030 këtë projekt. Por për çfarë përdoren fondet e 100 fshatrave? A mundet që fshati të transformohet vetëm nëpërmjet një programi? I vendosur në fushat e Zadrimës, fshati Kukël mund të konsiderohet një thesar i fshehur i trashëgimisë kulturore. Ky fshat që bën pjesë në bashkinë e Vaut të Dejës u përfshi së bashku me Mjedën në listën e 100 fshatrave. Por pas 6 vitesh, asnjë investim nuk ka mbërritur në këtë anë. Përpjekjet për ta rivitalizuar fshatin e Ndre Mjedës janë ende shumë larg vizionit të këtij adhetari, i cili mbërriti në Kukël një shekull më parë. Në 1906 një pjesë e ka minuar këtu në Kukël, në një vend që ishte i larën pasdore, ishte një vend moçalik, sepse lumi Drini i kishte kapluar gjitha këto fusha dhe nuk kishte tokë fare dhe këtë populacion ka sjellë ndërmjeta këtu, duke i sjellë populacion, duke i ndihmuar, duke i mësuar se si punohet. Mjeda mori një sfidë goxha të rëndësishme mbi shpatulla për të ardhur në këtë vend dhe në Kukël, ku në ndodhemi sot, dhe për të kthyer këtë vend në një vend të jetueshëm, për të kthyer banorët e zonës. Për t'i dhënë jetë fshatit, Ndre Mjeda ndërtoi vetkishën dhe këtë shtëpi 2 kaçe ku jetoi për 30 vite. Godinat që aktualisht janë shndruar në kompleks muzeor dhe janë monument i kulturës, i mbjetuan marrëzisë së sistemit komunist. Me iniciativë private kam ndërmarrë që ky ambient të jetë një vend model, po themi edhe për të tjerët, jo vetëm në Shqipëri, por edhe për shqiptarët që janë kudo. Unë me fonde private i kam realizuar këto gjitha dhe pastaj çfarë këto duhet të mirëmbahen. Pikërisht në këtë tryezë, të restauruar me fondet e mbledhura privatisht nga Dom Niko Gjinaj, Mjeda shkroi lirika dhe tingëllimat e tij, perla të letërsisë shqipe, si Andra e jetës, Lisus apo Vaji i Bylbylit. Më shumë se një shekull më pas, fshati Kukël është lënë krejtësisht në arres dhe po vuan braktisjen masive. Me një moshë mesatare mbi 40 vjeç, prej vitesh asnjë familje e re nuk zgjedh të ndërtojë jetën në këtë fshat. Fshati ka pas rreth 550 banor, dhe sot ka vetëm 150. Në fshatin Kukël jetohet me shumë vështirësi për arsye se të rinjt janë largua, kanë me të moshuar, prodhimet nuk kanë ku më shku vetëm me sa prodhojnë për vetin, se nuk ka dashma më martua me jetu këtë s'ka. E vetmja pikë që jep jetë këtij fshati është qendra muzeore Ndre Mjeda, e cila u rikonceptua në vitin 2014. Që atëherë, megjithëse u fut në listën e 100 fshatrave, nuk është vënë më dorë. Shtrohet pyetja gjithherë, po pastaj çfarë do bëhet, sepse objektet e strukturat e kësaj natyre duhet të jenë sa më gjatë. Dhe normalisht ka amortizimet e veta. Projekti 100 fshatrave parashikonte rivitalizimin e fshatit nëpërmjet ndërtimit të një tregu dhe një pike grumbullimit të produkteve të zonës. Një shëtitore buzlumit, si dhe ndërhyrjes në rrjetin e kanalizimeve. Të gjitha këto mbeten e letër. Bashkia e Vaut të Dejës konfirmon se në Kukël dhe Mjed nuk është vendor. Njerëzit i hupin shpresën për të jetuar, për të ndihmuar, për të bërë diçka më tepër edhe në anën zhvillimore.
aty ku ju menoni se dhe në këtë drejtim ishte ajo ideja e 100 fshatrave që ju e përmendet që ishte iniciativë interesante, pozitive, por aja sa shofun ka me të rrugës. Ndryshe nga arresta institucioneve, studiues të muzeologjisë kanë ndërmarrë një nismë private për të rikthyer shkëlqimin e zonës. Një çati për kulturën po përpiqet të mbledh fonde nëpërmjet GoFound për të rivitalizuar këtë godinë e ndërtuar më 1913. Aty ku besohet se Mjeda u frymëzua për të shkruar ëndra e jetës. Ne duam ashtu si Mjeda, që erdhi këtu me një qëllim shumë të qartë për ta rivitalizuar zonën. Duam që këtyre banorëve t'ju japim një mundësi për të marrë me artizanat, për të marrë me produktet lokale. Dhe për të bërë të mundur këtë, duhet të restaurohet, duhet të rehabilitohet xhatia dhe godina në mënyrë që të fillojë puna. Programi 100 fshatrat, një ndër nismat ambicioze të qeverisë, u prezantua në vitin 2018 dhe kishte si qëllim rivitalizimin e fshatit dhe kthimin e tyre në destinacione të rëndësishme turistike. Qasja e qeverisë do të ishte gjë tjetër, duhet të ishte më strategjike në zhvillimin e fshatrave në tërësi, në zhvillimin e bujqësisë, të agrobujqësisë, të gjithë atij sektori që është përtej zonës urbane. Të zhvillosh, të thuar se do zhvilloj vetëm 100 fshatra është shumë pak. Ishte varzhd e konceptit të rilindjes urbane, e cila në vetvete u mor me make-upin e qyteteve pa u futur thellë te problemet që kanë pasur qytetet. Nëse të donin të merresh me fshatin shqiptar, me substancën e keq funksionimit ose më saktë e problemit që kanë fshatet shqiptar, do duhet të merreshin pikërisht me problemet e tyre parsorë, që janë furnizimi me ujë, furnizimi me drita dhe infrastruktura e tyre. Në vendin tonë janë në total 3000 fshatra, por vetëm një pjesë e vogël u përzjodhën për t'u nënshtruar një transformimi. Programi angazhoi 4 ministri dhe një sër institucionesh. Qëllimi ishte zhvillimi i fshatrave përmes rikthimit të banorëve. Institucionet do të ndërhynin me investime kapilare në infrastrukturë, rrugë, sheshe, kanalizime, ujësjellës, agroturizëm, rehabilitim objektesh të trashëgimisë kulturore apo historike. Mënyra se si u investua në këto fshatra kishte shumë paqartësi në pjesën e qëllimeve të objektivave, sepse për mendimin tim nuk është thjesht ti bësh rrugë fshatit dhe këtë fshat e bën turistik. Ti bësh një qendër shëndetësore dhe këtë fshat e bën turistik. Për implementimin e programit, u krijua Akademia 100+, që angazhoi grupe studentësh, profesor, universitete dhe ekspert. Ata u shpërndan në teren për të njohur me situatën e fshatrave. Paketat e 100 fshatrave që u propozuan nga grupet që zbritën në teren për të ndërtuar këtë vizion të madh kombëtar, ngelen vetëm në kuadrin e një ekspozite pompoze. Ato nuk u shndruan kurrë në projekte. Por këto projekt ide, që nuk u zbatuan asnjëherë sipas një raporti të kontrollit të lartë të shtetit, shpenzuan plot 26 milion lekë për honorare. 100 fshatrat kopjoi modelin portugez të viteve 90 dhe parashikonte që transformimi të ndodhte brenda një periudhe 4 vjeçare. Në vendet e varfra investimet strategjike i bën shteti, duke pasur një vizion, duke pasur mundësitë financiare, njerëzit, por edhe duke marrë riskun. Dhe u arrit që brenda 2-3 vjetësh, grandet që u dhanë të rikthehen shtetit dhe Portugalia tani është një nga vendet e rëndësishme të turizmit europian, duke siguruar gati 6 miliardë euro nga turizmi elitar. 6 vite më pas, në emër të 100 fshatrave, janë hedhur miliona euro, por investimet kanë qenë të fragmentuara, të palidhura me njëra tjetrën. Shpesh, fondet janë keq përdorur. Një pjesë e konsiderueshme këtyre fshatrave të përzgjedhur janë ende pa rrugë, pa ujë, pa drita dhe larg vizionit për të shndruar në destinacione turistike. Rezultati ishte e juaj që pritej, nuk pati një dirigjim nga një institucion. Kryeplejtë e fshatrave ishin jo në nivelin e dur për të përgjigjur këtyre zhvillimeve e investime dhe për mendimin tim mbetin në kuadrin e përmirësimit të infrastrukturës apo rivitalizimit të qendrave të fshatrave apo të lokaliteteve dhe nuk arritin në thellësi për të galvanizuar, po themi, dhe për të fuqizuar këto zona dhe kthimin e një numrit madh të banorëve të larguar.
Për planifikuesen urbane, Doriana Musai, programi erdhi në një kohë kur kishin ndodhur disa procese shumë të rëndësishme që ndryshuan kursin e zhvillimeve të territorit në nivele republike. Do duhet që t'ishte punuar në vimësi pra këto projekte të cilët vinë në 2018, 2 vjet pas fillimit, implementimit dhe miratimit të disa prej bashkive kryesore, për shembull Tirana, Elbasani, Shkodra janë bashkitë e para të cilat e miratuan planin e përgjithshëm vendor. Do duhet që më pas Akademia e Qimfshatrave, projektet që do duhet punonin të ishin të integruara dhe në përputhje me këto plane në fakt të miratuara më herët. Modeli më i mirë i këtij investimi, pra modeli portugez, është fishta, ku i gjithë fshati punon për në mënyrë aktive, ndihmojnë njëri tjetrin me prodhimet e tyre. Një sipërmarrje private në fshatin Fisht, në afërsitë të Lezhës, duket se ka dalë të Kabërdzej kufit që vendos provinca. Duke sfiduar braktisjen nga të gjitha qeverit, fshati që është vendlindja e Gjergj Fishtës, është tashmë destinacion. Gjurmë fishtiane parashikonte të lidhte në një itinerar shtëpinë e lindjes së Fishtës dhe atë ku jetoi, dhe do të kalonte buzliqenit në livadhet fishtiane. Projekti prezentuar me pompozitet dëshmon keqpërdorimin e një fondi prej 93 milion lekësh me financues Fondin Shqiptar të Zhvillimit. Ndërhyrja shkatroi përgjithmonë një trashëgimi të ruajtur edhe në kohët më të errta të monizmit. Kjo është shtëpia ku ka jetuar Gjergj Fishta, e cila u rikonstruktua në vitin 2020. Rikonstruksioni kushtoi 5.7 milion lekë, por shtëpia muze qëndroi hapur vetëm disa ditë. Ajo mbylli dyert, pasi Ministria e Kulturës, që është administratorja e saj, nuk gjeti gjuhën e përbashkët me pronarët e shtëpisë. Është e paqartë se si qeveria investoi miliona lekë, pa zgjidhur më parë çështjen e pronësisë. Qeverit, ministrit, shpeshherë ato janë institucionet të cilat dikush i merr i rrëmben, dikush një dorë e heshtur, një dorë që nuk shihet, i rrëmben dhe i kontrollon dhe i menaxhon vetë dhe abuzon me to. Rënimi i vërtetë i trashëgimisë ka ndodhur në zonën ku ka qenë shtëpia e lindjes së Fishtës. Siç edhe dëshmohet nga fotoja që shihni, kjo është shtëpia e lindjes së Fishtës, ndërsa kjo është shkolla memorial e ndërtuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. E projektuar nga Drejtoria e Trashëgimisë Kulturore të Shkodrës dhe 2 kompani private, ndërhyrja që ka kushtuar 93 milion lekë, ngjan më tepër me një kabinë elektrike se sa me shtëpinë origjinale të Fishtës. Probleme ka edhe me materialin e përdorur për ndërtimin e saj, pasi është veshur me pllaka guri dhe nuk është përdorur guri tradicional i zonës. Më absurdja është se rrënojat e vjetra të kësaj shtëpie, që kanë ardhur që nga viti 1870, u zhdukën përfundimisht në vitin 2023, ku në vend të tyre u ndërtua kjo rezidencë luksoze për artistët. Si zhduket edhe nga pamjet, ajo është shumë larg asaj që pritet të ofrojë një vend takimi artistësh, por që ka një vendodhje kaq specifike. Gjitha ide e bukur përfundoi me një ndërtim që është, po them, jashtë çdo vëmendje ose jashtë çdo mendje të një ndërtimi të një arkitekti që ndërton diçka në një ambient po themi natyror, të bukur, gjelbrum, me ndërtime të asaj natyre me një beton që ishte i shëmtum dhe atëherë kanë vesh me pllaka. Pavarësisht disa tentativave, DRKK e Shkodrës, që është institucioni që i ka nën varësi këto objekte dhe ka hartuar projektin, nuk ju përgjigj interesit të Inside Story. Sipas të dhënave, kjo godinë duhet ishte përfunduar në vitin 2023, por ende struktura nuk është bërë funksionale. Çdo gjë e gabuar, çdo gjë është edhe damtuar sepse aty janë damtuar dhe themelet e vjetra të atij objekti. Është një dështim jashtëzakonisht, po themi, i madh dhe aty dikush duhet të bëhet përgjegjësi edhe për damtimin që është bërë aty në themeleve, sepse askush nuk shkon aty për të parë një ndërtim modern. Pavarësisht problematikave me ujin e pishëm, sistemet vaditëse dhe energjinë elektrike, banorët e zonës kanë sfiduar arresën e institucioneve. Gëzim Prenga ka vendosur të jetojë në vendin e tij, pasi provoi për 4 vite emigrimin. Fshati po përjeton një bum vizitorësh,
ndaj shtëpinë e vjetër që ishte gati ta shemte e ktheu në bujtinë. Ishte shumë pak e kanë njohur përpara dhe këtu ishte të gjithë drejt e ikjes në emigrim. Këtu se tani fluksi i njerëzve po rritej, gjithmonë po jetë në zhvillim fshati jonë. Po na menimin e mrizit na banëm me hap këtë bujtinën. Dikur përpara ne kena bashku ka kenë një pazar, ka kenë milot një herë mjavë, kurse tani e kena çdo gjë si e shesin për restorantet e vendit tonë. Banori Monkoleci, ambientet që i shfrytëzoi për 11 vite si market dhe lokal, tashmë i ka shndruar në bujtinë për shkak të kërkesave të larta për akomodim. Vizitorët kemi nga gjitha vendet, po i thojmë, të ndryshme. Itali, Gjermani, Belgjik, Spanjë, shqiptara, nga gjitha. Ju pëlqen qetësia, vendi. Projekti 100 fshatrave parashikonte që në Fisht të ndërtohej qendra e fshatit, një qendër qeramike, një infopoint apo vasketat e rrushit kallme të zonës. Po ashtu, parashikohej një paket turistike që përfshinte ciklizmin, aktivitete off-road apo destinacione kulturore. Të gjitha këto mbetën në letër. Ne thotë drejtën atë dyrë, unë nuk i di për vetë si janë. Kjo është si herë nuk e kam bërë pjesën e fundeve. Për vetëm një kompensim nafte si marrim një herë në vit në bazë tokave si mbjellim. Në drita nuk kena vërdimisht. Është një pikë problematike kjo. As tensioni është shumë i ulur. Programi 100 fshatrat përfaqëson një instrument politikash dhe planifikimi strategjik të integruar, që synonte mbështetjen me mjete financiare fiskale për popullsinë rurale. Qëllimi ishte frenimi i emigrimit atyre pak banorëve të mbetur dhe rikthimi të larguarve. Nuk kemi një politik më gjithëpërfshirëse që komunitetet që jetojnë jashtë qendrës urbane të nxiten të mos postohen apo të nxiten që të jetojnë. Dhe nxitja bëhet vetëm nëpërmjet mbështetjes së investimeve nga ana e qeverisë në këtë rast, duke filluar që nga rruga që është akoma mungon. Rreth 270 milionë euro janë investuar deri më tani në përfshatra si pjesë e këtij programi. Nëse analizojmë shumën e madhe të shpenzuar, progresi është mjaft i kufizuar. Institucionet nuk janë koordinuar me njëri tjetrin. Si pasojë, aktualisht nuk kemi asnjë fshat që të ofrohet si model transformimi. Fshati është më keq se sa ka qenë, pra nuk kemi një rikthim të banorit në fshat. Kjo është, ky do ishte qëllimi vetvete. Kjo nuk ka ndodhur. Çfarë ka ndodhur është që fshati ka humbur aspektin vital të tij, ka humbur prej vitesh, nuk ka humbur vitet e fundit, që është rinia, nuk ka ekonominë. Nuk ka pasur asnjë fshat i cili të jetë marrë dhe të jetë kthyer në një fshat model, se si do të jetë një fshat europian, i cili do të kultivojë industrinë e turizmit. Aktualisht qeveria ka vendosur ta shtyjë programin deri në vitin 2030, duke akorduar një buxhet prej 9 miliard lekësh ose 90 milionë euro. Unë shpresoj që mësimet e nxjerra nga mosbatimi eksakt i fazës parë do të ndihmojnë që të kuptohet drejt dhe të zbatohet, po themi, faza e dytë. Qeveria të paktën në takimet që kemi para ne ka marrë përsipër të shkojnë deri në vitin 2030 gati 1000 agrobiznese. Sipas Fondit Shqiptar të Zhvillimit, që luan rolin e agjencisë zbatuese, çdo vit, prej lançimit e deri në fund të vitit 2024, programi dedikuar për 100 fshatrat ka siguruar një financim prej 2.5 miliard lekësh. FSHZ sqaron se përveç projekteve të cilat financohen drejt për drejt nëpërmjet këtij programi, janë edhe 180 projekte të tjera, të cilat operojnë ose kanë impakt të tërthort në territorin e 100 fshatrave. Por si u shpenzuan paratë e 100 fshatrave? Zonat rurale ka nevojë për rrugë, ujë e kanalizime,
por një pjesë e fondeve kanë shkuar për promovimin e zonave të 100 fshatrave nëpërmjet ngjarjeve kulturore, sportive, kulinare e sociale. Në korrik të vitit 2023, u shpall fituesi i Festivali Nona, festa kombëtare e gjysheve shqiptare nëpërmet, për plot 12.8 milion lek. Panajiri Taverna Adriatikut nga Bashkia Durrës kushtoi 6.3 milion lek. Festa e qershisë Drobonik në Berat kushtoi 1.5 milion lek. Panajiri i fruta perimeve në Divjak 1.8 milion lek. Organizimi i eventit kulturor 3 ditor për evokimin e traditës në Korçë kushtoi plot 10 milion lek. Festa e Rajcës, Jona e Daulleve në Ajet e Shebenikut kushtoi 2.1 milion lek. Festa e Roshnikut 8.1 milion lek. Festa e Ardenicës 2.6 milion lek. Festa e Voskopojës 8.4 milion lek. Panajiri i zonës 3.6 milion lek. Festa e Mollës së Korçës kushtoi 4.8 milion lek. Festa e Ullirit në Berat kushtoi 2 milion lek. Bie në sy shpenzimi për ditën olimpike në Thuman, që kushtoi 7.3 milion lek. Këto janë vetëm disa prej aktiviteteve, ku janë shpenzuar miliona me impakt të papërfillshëm. Por një pjesë e tenderave nuk kanë lidhje fare me programin. Në emër të 100 fshatrave, është zhvilluar edhe panajiri ditës së verës në Elbasan, që ka kushtuar 11.6 milion lek. Festa e flamurit në Vlorë, që ka kushtuar 3.4 milion lek. Dita e diasporës në Shkodër. South Outdoor Festival, që ka kushtuar 17.3 milion lek, apo Vlora Night Out. 106 milion lek të reja do të kushtoj unifikimi i gardheve në zona bregdetare, rehabilitimi mjedisor dhe pika panoramike. Ky tender është shënuar me flamur të kuq nga Open Data. Kjo pasi oferta e operatorit fitues nuk ishte më e ulta ekonomikisht. Për më tepër, u skualifikuan gjithë operatorët e tjerë. Pra, janë pikërisht to fonde, të cilat në fund fare duken si fonde me destinacion të përcaktuar. Pra, janë fonde që shkojnë në enkas për disa shërbime të cilat kaq periferike dhe kaq pa ndikim, sa që ti e kupton ashiqari që këto janë fonde me destinacion të përcaktuar. Pra, jepen fonde për të fituar dikush ca fonde, jo jepen fonde për të zgjidhur një problem apo për të çuar përpara një zgjidhje. Në morinë e tenderave të pakuptimt, janë edhe këto dy prokurime me vlerë përkatësisht 61 milion lek dhe 65 milion lek, që parashikojnë të mbështesin bashkitë me ekspertizë për regjistrimin e pasurive të paluajshme në territorin e fshatrave me potencial turistik. Ky është një tjetër tender i zhvilluar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit me vlerë 317 milion lek. Objekti është ndërhyrja në infrastrukturën rrugore të disa fshatrave. Fituesit janë shpallur në muajin nëntor 2022 dhe Ana Rifa i SHPK dhe Denis 05 në pronësi të Hajredinuk Peraj. Por në mars të vitit 2024, kjo kompani ka shpallur falimentin, duke nisur edhe procesin gjyqësor, ndërkohë që projekti prej 317 milion lekësh kishte afat 2 vjeçar. Sapo kalon malin e Dajtit, në një lugim të begat, shtrihet Shëngjergji, një fshat me histori të pasur, me potenciale të jashtëzakonshme turistike. Këtu në vitin 1913 u hap shkolla e parë shqipe e Tiranës, me burimin e kristal të Shënmërisë, me një ujvar dhe me lumin e erzen që përshkon zonën. Kulla tipike prej Guri dhe peizazhi Mbreslënës u përfshin në listën e 100 fshatrave. Kjo është një zonë që mund bësh turizëm 12 muaj të vitit. Kjo nuk është një zonë ku ti do vish vetëm për një shëtitje. Kjo është një zonë që ti do marrësh familjen me vete dhe mund të qëndrosh komplet fundjavën. Po flasim për potencialin që ka zona. Unë mund të krahasoj për potencialin që ka me Thethin dhe Valbonën shumë thjeshtë. Edhe pse shumë pranë Tiranës, as këtu investimet nuk kanë mbërritur ende, ose ato pak investimet realizuara janë amortizuar. Fshati nuk ka ende rrugë të shtruar, ka mungesë të energjisë elektrike, vuajnë për ujë të pishëm e vaditje. Por më tepër, nuk ka kanalizime të ujrave të zeza dhe funksionojnë me gropa septike. Ky është një kamping publik, i ndërtuar pa kohë më parë. Siç edhe dëshmohet nga këto pamje, këtë investim e ka marrë Lumi, duke çuar dëm miliona lek. Rruga kryesore që është ndërtuar në vitin 2012, pra para se të futej në listën e 100 fshatrave, shkon deri në qendër të zonës, që përfshin në vetvete 7 fshatra, por nuk ka mbërritur ende në Shëngjergj. Për shkak të vështirësive, ende banorët përdorin kuaj si mjet transporti.
Mulliri Hasan Dishës është i vetmi që ka mbetur rapor nga 5 të tillë që ka pasur kjo zonë. Turistët e gjejnë art si toponim, por është e vështirë të shkosh deri tek ai. Unë për kontal marrin 4.000 lekë. Për grunin më 5. Ditës mund bësh 1 kontal, 2 kontal, 3 kontal. Se s'ka lëvizje. Po unë jam munu me mirëmbajtje për desa të vetë. Kismet. Fshati ka nevojë për organizimin e qeverismo që bëj investime, rrugë, ujë, dritat, ata janë të mosdoshme. Edhe arsimi, edhe shëndetësia. Fshati pothuajse është braktisur krejtësisht për shkak se mungojnë shërbimet elementare. Nëse në vitet 90, kjo zonë numëronte rreth 6.000 banor, në vitin 2023 në të gjithë fshatrat e zonës kishin mbetur vetëm 1.400 banor. E vështirë është, s'ka rrugë e gjona kështu që janë shkolla, spitalet, janë kjo objekte, po funksionet janë shumë të vëtekta. Janë lagu. Nga shkolla, s'ka shkolla, s'ka në shumë. Pak metra larg shkollës është hapur një kantier ndërtimi. Siç duket edhe nga tabela, Bashkia e Tiranës ka marrë përsipër të shtrojë një segment rrugor që nuk është as 1 kilometër, ndërsa për të arritur në qendër të fshatit është rreth 5 kilometra. Rruga është aq e degraduar sa mund të futesh vetëm me makinë të lartë. Llafeve që thoheshin, që jemi të përzgjedhur nga 100 fshatrat, kemi qenë të parët që do bëshin investimet nga këto 100 fshatrat. Mi po duke se po dalim të funit, nuk ka asnjë lloj investimi. Gropa e Katunit që u bine si lagje, këtu kemi pasjen gati 20 shtëpi, sot kena ngel 3-4 shtëpi, për arsye se gjithë çunat kanë ikë në emigrim, mund të ketë gati 5-16 vjet. Të merr malli të shoh një grua shtatzëne që të kënaqesh se të lindë një fëmijë i ri që tash jo, nuk ka. Si pasojë e mungesës së investimeve, njerëzit po e lënë edhe këtë fshat të bekuar. Ata pak banor të mbetur i kanë humbur shpresat. Thuaj se të gjitha dyert e shtëpive janë mbyllur. E mira më e mundshme është të qëndrojnë këtu. Sepse kjo gjë po i bën dhe t'ikin. Për shembull, unë dim një familje këtu në fund fshatit që ka ikë të pranverë. Për ne që bëjmë ato, që bëjmë gjitje në mal, e kishin si pikë referimi. Dalojmë tek shtëpia e Aslanit. Sipas kësaj tabele, e vetmja punë që ka bërë Ministria e Kulturës në këtë zonë të mbushur me histori dhe që mund të shndërrohej në destinacion kulturor është shënimi i shtigjeve. Por, as kjo nuk ka ndodhur në realitet. Unë kam bërë gjithë shtigjet e mundshme që ka Shëngjërgji, me hadit i saj kam bërë unë, duke ditë edhe si thash jam origjinë këtej. Po jo, nuk ka shtigje të shënuara. Nuk e di për atë tabelën se për kë shtege ka fjalën. Ndoshta mund të jetë projekt. Rruga e bërë në fshatin Shënmëri, pak kilometra më tutje, ka ndryshuar të gjithë perspektivën e zonës, duke e gjallëruar. Banorët e Shëngjërgjit të 100 fshatrave apelojnë që së paku rruga duhet të vijë edhe tek ata. Këtu ne do na mbante infrastruktura me asfalt. Edhe këtu jo unë, që nuk kam për t'i kur, ma unë kam ashtu letikin çunat, por mendoj mene që edhe çunat e mi do vinë, do të kthehen. Këto shtëpia që shikoni pas që janë gjitha në zonën e Shëngjërgjit, banorët absolutisht do ishin më të lumtur dhe të krijonin më shumë mundësi vetes, nëse gjëja e parë dhe thjesht do bënte rruga. Sa e rëndësishme është rruga për këtu. Mjafton të hidhni syt e pjesa e rrugës së re që është vërë, nga Qafpriska deri në qendër, dhe shikoni që për gjatë asaj rruge janë ndërtuar të paktën 7-8 restorante shumë mëdha, me meritën e gjithë atyre që kanë ndërtu, po që vetëm fakti që aty ka kalur rruga, ajo zonë është zhvilluar komplet. Programi 100 fshatrat ofroi lehtësi fiskale, si taksa e fjetjes 6%, mbulim të financimit në masën deri në 70% për bujtinat. Ngërçi parë, nisi me investimet madhore që kërkonin që fermeri të kishte shumën e plot. Ky lloj ligji kërkon që ti të investosh 100% sipas projektit dhe pastaj të jepet granti. Pra, mund të ketë banor të tillë që të investojnë 100.000 deri në 500.000 euro, të kenë mundësi financimi dhe pastaj të i rimarrin këto. Ky program
parashikonte që deri në vitin 2020 të mbështeste 27 agroturizme të reja dhe 150 bujtina me qëllim krijimin e një marke të veçantë të agroturizmit në Shqipëri. Mbështetje synohej të ofrojë edhe fermave dhe staneve blegtorale për qëllime të veprimtarisë agroturizmit dhe turizmit rural. U abuzua me këtë dhe përfituan ata që kishin mundësi financiare ose ndikuan indirekt dore tretë apo dore dytë të politikanëve apo oligarëve siç u quajtur. Vetë Ministria e Bujqësisë i vuri në dispozicionin saj stori një listë me vetëm 17 agroturizme të mbështetura me një vlerë prej 89 milion lekësh. Kjo ministri bën me dije se investimet kanë të bëjnë me ndërtime, rikonstruksion, mobilim për bujtina nga 6 deri në 10 dhoma, makineri dhe pajisje për agroturizmin. Mund të them se janë disa subjekte të cilët janë në vështirësi financiare pasi kanë mbaruar investimet dhe nuk arritën dot të marrin financim për cilën aplikuan. Sepse fondet ASBR-s u bllokuan, kombinimi disa institucioneve, pra 4 ministri dhe 2-3 institucione tjera, e bëri të pamundur menaxhimin real të këtyre investimeve. Sipas Fondit Shqiptar të Zhvillimit, programi ka dhënë disa rezultate pozitive deri më tani. Fondi rendit si arritje, reduktimin e kohës së udhëtimit me rreth 60%. Kostot e transportit me 30% si pasojë e përmirësimit të infrastrukturës. Rritjen e numrit të vizitorëve me 30%, gjë e cila sipas FSHZ ka dyfishuar të ardhurat nga turizmi. Të gjitha këto ndërhyrje sipas Fondit të Zhvillimit kanë sjellë të paktën 80 milion euro investime të reja private në pasuri të paluajtshme. Është rritur numri i bizneseve dhe strukturave akomoduese me rreth 50%, duke reduktuar papunësinë me 50% në këto zona. Pavarësisht skepticizmit mbi ecurinë e programit, edhe ekspertët pranojnë se ai ka shënuar disa arritje pozitive. Për një turizëm 45 ditë, tani flasim për 120 ditë, është një ndryshim shumë i madh, por jo aty ku duhet të jepte efektet ky lloj, po themi, ky lloj projekti dhe ky lloj investimi. Karpeni është një fshat me peizazh të mrekullueshëm, buzë Adriatikut në bashkinë e Kavajës dhe është totalisht i braktisur. Shtëpitë e bukura 2-3 katëshe të ndërtuara me paratë e emigracionit janë shumica të kyçura. Braktisja është aq masive, sa nuk ka më njeri për të mbledhur as frutat e pemëve që kalben në tokë. Pa kenik gjithë kenik. Jo. Pak fare. I këto janë të grupi ato janë të fqinje janë, në fond ka e qikë, se këtu në mes nuk ka, te për te jo. Të moshuarit kanë betur vetëm, pa mundësi kujdesi. Sa është vjetare, konata ime, e madhja. Unë jam a vogla. Unë shkoj, a kam në shpirt, nuk e kam detyrueshme. E bile më thaj dita, dhe t'japi 5. Thashë në s'dve kur. Referuar projektit të 100 fshatrave, ndërhyrja në Karpen do të ishte shumë dimensionale. Ajo do të fokusojë në infrastrukturën e domosdoshme, që përfshin kanalizime, ujë dhe drita. Gjithashtu, parashikonte ta kthente në një treg të madh artizanal dhe të produkteve bujqësore, rrugën e braktisur të fshatit. Kjo ishte menduar si një mënyrë për të joshur turistët që synojnë bregun e këtij fshati. Një pjesë të mirë të punës nuk ka të bëjë me turizmin, por ka të bëjë me jetën e njerëzve aty brenda. Përmirësohet jeta e njerëzve aty brenda, të cilët më pas, natyrisht me ndihmën e qeverisë, arrin të ngrenë atë në atë nivel, le të themi, imazhin e fshatit të tyre apo premisat e fshatit të tyre për të kthyer në një pikë referencë turistike. Nga vëzhgimi Inside Story, fshati vuan ende mungesën e ujit, dritave dhe përmbytjeve, shumë larg ambicjes së qeverisë për ta kthyer në një fshat turistik. Fshati i njohur për plazhin e Generalit, që pret mijëra turistë në vit, ka këtë qendër shëndetësore. Siç shihet, ajo është pa dritare dhe pa energji elektrike. Banorët duhet i drejtohen qytetit të Kavajës për problemet shëndetësore. Depoja e Kripës, e ndërtuar në shekullin e 17, një monument natyror i kategorisë së parë, ishte njohur si një nga atraksionet kulturore për turistët, në tonë mes Baltës dhe Arresës.
Historia e banorëve që jetojnë pranë lumit të Darqit, që kalon mes për mes këtij fshati, të kujton personazhet e lumit të vdekur të Jakov Xhoxhe në vitet 1930. Sa herë bie shi, ujërat e lumit dalin nga shtrati dhe përmbytin në rrugë e shtëpi. Kur një sa histori vizitoi këtë zonë në mes të janarit, gjurmët e përmbytjeve nuk ishin tharende. Ja si ka dalë tani, ja. Vit për vit kështu. Jemi neve na futet edhe mrena. Kjo bllokohet nga herë fare, gjithë del dej këtu, s'ke ku me hec. Na u ka blloku tash ura atje, kemi urën. Edhe i kanë thonë ati bashjakut atje, për me pastru. Edhe zvinë me rregullu, me hap. U pastrua para 14 vjeç, po njerën 14 vjet. Është hera e 4 brenda këtij muaj që kaloi, domethënë në 10 orë janar, hera 4 që del ky projekt, që ka hyrë kësaj lagje si shkoni në për shtëpia. S'ka paun asnjë nga institucionet, as vendore, jo më lartë, që të vitsoj diçka. Megjithëse ata janë ankuar vazhdimisht për këtë problem, bashkia nuk e ka pastruar asnjë shtratin e këtij lumi. Po këta s'po na rregullon kërkush, drejt me thonë. Kush futet, zëtohen që do i rregullojmë. Edhe asnjëri s'kujtohet pastaj. Sa marrin votat i fusin xhep, rregullohen për vetë edhe hecë babë rrit të çaj kokën. Në këtë pjesë të fshatit nuk ka ardhur ende as ujë i pishëm. Banorët kujtojnë se u ndërtua ujësiellës i ri para disa vitesh, u erdhi ujë për pak muaj dhe pësoi një defekt që ka lënë jashtë funksionit sot e kësaj dite. Në kur është kriju kjo lagje nuk ka pas asnjë pikë ujë, asnjëherë. Edhe kush ka ardhur në pushtet, na është në bashki, na është nga deputet, të gjithë na kanë dhënë fjalën që do vim ujë. Asnjë deri sot nuk na ka pranuar. S'kemi ujë as për të larë, jo, nuk flas për të pirë. S'ka mundësi. Se unë nuk di në i fshat në botë, jo këtu, vetëm në Afrikë, që të tjetë pa rrugë, pa ujë, pa drita, edhe të hynë atë listë të qëtë fshatrave turistikë, si që kanë premtuar ose si që kanë bërë. Transformimi i pretenduar i fshatrave ka kaluar në për miliona euro tendera, por ekspertët i gjykojnë si shpenzime pa eficiencë. Fshati që ruan vlerat të pa eksploruara nuk ka mundur të ofrojë mundësi minimale jetese as për banorët e tij. Ramadan Markeqi zbriti nga Shupenza e ruar në fshatin Gjepalaj në vitin 2018, por asnjëherë nuk do ta kishte menduar se jetesa do të ishte më e vështirë se sa shtëpia e lindjes që e bregtisi për shkak të kushteve. Hika pishiu të rëmbreshën. Mami të kishe një fshat, ajnë e pas e po. Ujtë e pas e po, unë vetëm s'kisha rrugën. Se t'ishte rruga, unë fmi t'i shkollosha në tje, se i bishim Shupenze, i bishojshim për shkopi, për t'ishte asfalti. Po s'kishim rrugë. Po këtu ujë ke? Tu, ujtë, kështë e qesmi si pam një aty në rrugë, që e qesme aty, ujtë e be me lek. Po, ajë në ditë roshtë. S'ka kanalizime, s'ka asfalt, bënd kanalizime. Mlidi ujnët e rëbe. Pa ujë, pa kanalizime, me gropa septike që u sjellin në shtëpi shirat, ai apelon që të ndërhyet për të ofruar një jetë me dinjitet për banorët. 35 vjetë demokraci, bie shuj këtu në Shijek, qendra Shijekut, Shijeku, dush, thoshë, e Tirana. Po, bie shuj me lek, turp më për të ujtë drejt rrugave. Janë pilotuar fshatra, pa u analizuar se çfarë qëndron në realitet. A është nevojë reale për të investuar? Pse po e bën ti këtë lloj investimi? Pse po e shenjë stro që duhet të investoj te ky fshat? Kur ti nuk e analizuar që ka probleme konfliktuale me çështje prona apo të gjithë problematika që shfaqen atje, apo mbi të gjitha, ti po investon në një fshat kur nuk ka absolutisht asnjë fshatar aty. Përse po e bën këtë? Për t'i hap rrugë zhvillimit të një biznesi nesër, ama kjo nuk është transparente. Fshati Gjepalaj në bashkinë e Shijakut është pjesë e listës së 100 fshatrave. Shumë afër detit, por larg zhurmës, i bekuar me natyrë të mrekullueshme dhe potenciale të jashtëzakonshme. Edhe ky fshat është zbuluar si destinacion fal një sipërmarrje private. Edhe këtu dora e institucioneve publike nuk është ndier shumë. Rruga është shtruar në pjesën e sipërme të fshatit. Ka zgjuar shpresat mes banorëve, por ende ka nevojë për shumë investime. Në 100 fshatra që në dijenin time ka një shtrirje në gjithë Republikën, minimalisht do duhet që projektet shkojnë në nivel 20 vjeçar, planifikimi punon 20 vite deri në 30, punon në 4 vjeçar,
pasi është krejt e pamundur që të zhvillohet në 4 vjeçar një projekt aq larg pamës, paktën ato vizion, atë strategji, atë qëllim që i ka vendosur qeveria vetes për të zhvilluar ekonominë, pasi e gjitha bëhet që të zhvillohet ekonomia, që këto zona të mos vdesin dhe të mos bushatisen. Në një justifikimi për rivitalizimin e fshatrave, një pjesë të tenderave janë devijuar në projekte që nuk kanë lidhje me fshatin. Projekti për ndërtimin e inkubatorit të biznesit në mikpritje dhe turizëm në Korçë është ndoshta tenderi më i çuditshëm. Me vlerë rreth 30 milion lekë të reja, ai parashikon shndrimin e disa hapësirave të një hoteli luksoz në ambient të promovimi dhe mobilimin e dhomave të tij me element tradicional. Por më e çuditshme është vendodhja e hotelit. Sipas përshkrimit të këtij dokumenti, objekti pozicionohet në qendër të qytetit të Korçës, pavarësisht se investimi bëhet në emër të 100 fshatrave. Fituese e këtij tenderi është kompania Quantex IT Solution, në pronësi të Doriana Mehmeti, një kompani e krijuar në vitin 2023. Tenderi është shënuar me flamur të kuq nga Open Data, pasi fituesi ka qenë dhe pjesëmarrësi vetëm në garë. Bashkia Maliq është një ndër bashkitë që sipas censusit 2023 ka pësuar një rrudhje drastike të popullsisë. Në këtë bashki, që përfshin qytetin e Maliqit dhe 6 fshatra, numërohen rreth 31.000 banor. Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka firmosur në muajin dhjetor 2024 një tender për rikonstruksionin e qendrës kulturore Dimitër Orgocka. Investimi prej 76 milion lekësh është bërë sërish në kuadër të programit të 100 fshatrave. Por qendra kulturore ndodhet në qytetin e Maliqit dhe është e paqartë se si ajo do të ndikojë në përmirësimin e jetës së fshatit. Punimet janë besuar kompanisë Gjengo, një kompani e njohur në fushën e ndërtimit. Ky është një tjetër tender i majm në kuadër të 100 fshatrave. Ai ka si qëllim ndryrjen për përmirësimin e strukturave mbrojtëse dhe veprave të artit. Për shkak se bashkitë kanë paraqitur shumë projekte, Fondi i Zhvillimit ka rritur vlerën e tij me 75 milion lekë, duke çuar në 450 milion lekë të reja. Këto ndërhyrje janë besuar kompanisë vëllezrit Hysa. Subjekti në fjalë dyshohet se është kompania IE, që qëndron pas bashkimit të operatorëve të shpallur fitues nga ARSH për rrugën Kardhiq Delvin, për të cilën SPA kërkoi dënimin me 1 vit burg dhe ish drejtuese Sonila Qato. Sipas SPA, Qato akuzohet për shkelje të barazisë në tendera, duke favorizuar një kompani e cila në atë periudhë u ndiqej penalisht për abuzime me kontratën e ndërtimit të rrugës Elbasan Gjinar. Unë besoj se do të vazhdoj të jetë për njëjta muzikë që është luajtur deri tani. Bëhet për disa faktorë të cilët realisht nuk besoj se kanë të bëjnë shumë me rivitalizimin e jetës në fshat, më tepër se sa me çuar përpara disa projekteve apo disa mbështetjeve që do të vënë persona apo individëve të veçantë, të cilët në vetvete i shoh të shkëputur nga problemi real që kanë fshatra shqiptar. Në fshatin Shetaj të Durrësit, që ngërthen në territorin e tij, edhe kepin e Rodonit, është vendosur vetëm tabela e 100 fshatrave. Referuar kësaj tabele, thuhet se në fshat janë bërë disa ndërhyrje elementare për të shërbyer turistëve të shumtë që kalojnë nëpër të. Por Inside Story nuk gjeti asnjë gjurmë të tyre. Ndryshe nga sa thot tabela informuese, banorët tregojnë se në Shetaj nuk janë vendosur kurrë kabina telefoni, tualete publike, info point apo ndonjë pikë panoramike. Duke analizuar gjendjen e vështirë të fshatrave, ekspertët konsiderojnë se ky program i ngjan më shumë një fushatë marketingu sesa një mbështetje reale. Unë preferoj faktin që ne fshati duhet të zhvillojë veten, por të ketë iniciativa nga qeveria. Kjo nuk është përmbushur aty ku duhet, ndaj ngel më tepër në pjesën propagandistike se sa një investim me dinjitet që e zgjidh një herë për gjithmonë një fshat, dhe aty mund të gjejmë gjithçka që i duhet me parametrat e një fshati turistik. Pavarësisht të rezultateve të dobta deri tani të programit, ekspertët sugjerojnë se qeveria duhet të kthejë syt nga fshati si një shpëtim për të gjithë ekonominë. Aktualisht bujqësia kontribuon me 21% të GDP-s, po ashtu 46% e popullsisë që qëndron në fshat përcakton potencialin ekonomik të Shqipërisë me 2.4 milion banor. Nëse ne do të trajtojmë vetëm bërjen e një rruge, apo dhënien e akses të një objekti, një kishe, një xhamie, apo tre godinave, kjo që nuk kanë rrugë, kjo do të jetë
jo reale. Të investohet pikërisht aty ku i dhem atij qytetari, aty ku janë nevojat prioritare. Ai jeton në fshat s'ka ujë vaditës. Ai jeton në fshat nuk ka rrugë për të nxjerrë produktet e tij në qytet. Coptimi i elementëve të veçantë, fshatat të veçantë, solli ndoshta edhe një nga dështimet e këtij programi. Këtu pa çdo gjë e veçuar sepse koncepti ishte gabim. Dhe si një këmish që lidh komshën gabim, komshën e parë gabime, në fund fare të del gabim të fundi, të duhej patjetër që të lini se edhe një herë nga e para, këto para që u hodhën të hidhen edhe një herë nga e para, sepse çdo gjë që kemi bërë nuk ka pasur një vlerë të kthyer. Ky dokumentar u përpoq të hidhte dritë mbi mënyrën e menaxhimit të programit të 100 fshatrave. Ajo që vjet re është se pavarësisht përpjekjeve dhe milionave të shpenzuara, fshati Vijone përballet me shumë vështirësi, shumë larg premtimit për t'i kthyer në destinacione turistike. Nëse nuk sigurohet zhvillimi i qëndrueshëm për banorët, shpopullimi i zonave rurale nuk mund të frenohet. Braktisja e fshatit nuk mund të sigurojë arritjen e turizmit dhe ndikimin në rritjen e përgjithshme ekonomike.